Atëherë, si ndodhi e gjithë ngjarja? E po si ndodhi, jo qa se au, më duke se kish, qa kohë që vazhdan dhe këse. Këj më betë? Këj më betë, e. Se jeme e dhe gjomi në qalë, që po si bu më, dhe më ndoshim ta izolomi, ta mami në apër që bajnë, pa gjenë shti se e jitë, e kur, parë dje pëse, unë kisha lënë telefonin, me divan, kjo ardhë, edhe lënë të komunikonte me atë. Pse komunikonte me telefonin tuaj? Pa s'ka telefon ajo. S'kisha shve komunikonte me telefon tim. Vazhdovi që akumë në mërzita isha shlerë telefonin se më duhet. Kjo si kuru shtepë nuk dhe ishte ma ibe dhe ishte i prishtë ato. S'kishin shkrojtë. Edhe u dhe qërova ja mora unë bëse me forë, po unë nuk dhja, punoj, së mora bëse që ki bërë. Nusë jem madhe e gjallit madhe, kunata e kësaj semës, e mori edhe api, edhe i ledovi këto. Qëpa mesaje kishtë aty? E po i so që ta kojmë i këtu, dhjilë pila në bëndë, ta dhe dhe kishtë. Këtë kishtë në kohë që komunikonin? Sa kohë kishtë? Po, me telefonë që di unë po, unë atë ditë e zhura telefonu, ta edhe ta kosin, ta kam bëdur, edhe jasë fshatit kanë dalë. Së vjetës është ajo dhe së vjetës? 13, a ju 63. 63, 64. Po e kini në lagjë? Jore, a ju është në kryë të fshatit, ne jemi këtuaj. Po qëfar ju lidhë? Ku gjurë, asë unë se di. Kishit në një lidhje familjare? Pa jo, me këshu, në pisë jemi gjakë, po të largët nuk kishin këshu. Po këta jo se me dhe me në një lejka, dhe ku i ipte në një lejkë. Dhe ne dhe të ruam të ajerë këse nga vinte me patetina dhe dorë me kështu. E kishte abuzuar vajzën? Apo vetë me kështë nga të smuar? Ajo sot më ka nga të smuar, dhe më thënë në gjitha pjesë e trupit. Pasaj të të shohë në ta se do bëjnë e mjeku, do bëjnë ashtu atje. Mi lisa në kohë që ku do të bëjnë, unë sot ishim të mjeku ligjot që ka një shenje këtu në shatë, në kravë. Telefone? Ja ka marrë policia, ka sekursuar policia? Jo, policia më vramë më gjithë për 12:00 më punovi me telefoni. I bërë shkriptim, ku dhjumë se si ishonë në këta. Vajza punovë dhe sot? Në shpjesë. Numërin e telefonit, e kështë dhe në vetë vajza, apo zotria e kishte numërin? Po nuk e din, e kishte, e ka patë numërin, se edhe kur kishu më kishë uruarë të atë linje kur kisha në një sebe, kishu më uronë dhe në përmjet telefonit. Në rritë sociale, në Facebook? E në Messenger kemi, kam unë. Ka fliste me adresën tënde, me ata? E, në telefon tim. Telefonë ti. Po kur vinë të vajza me lekë në shtëpi? E i sotim që kuj, jo kuj djetë e dhe gjyro me në shumë, mira filani sotë, me e më pra ta. Po që ne këto lekë pa e ndimove, sa qarë ndimove, qarë puni bërë, e shka nevoj për punin të ndet. Me sa lekë vinë të në shtëpi? Po lekët nuk jarë, përsi një unë, se sa shumë, po kishë. Të në qeshë kështë ishka patatina, ku gjurët ato me lina të voglë që janë ato, si ishka të voglë. Vajza, është e shëndetëshme? Po, e shëndetëshme si asas. Po me kë jeton? Këtu e ka temën edhe një motër të voglë, ja të jeshtë në rëqinë. Ndërko, 64 vjeçari ka familje? Ka me si, ka. Shubën e ka të marëtuar, gjallën e ka të pa marëtuar, ka jasë, që qoqen e ka në shpi, burë e gjo. Po mirë, si erdi situata që vajza të regoji, se qëfar kështë ndodur dhe më pas denoncimi? Në përmjet telefonit, si e zbuloj kjo nusje madhe, e thirëm temën e. E samë në telefon konstatojmë që lape jo të mira. E u dhe qërova unë pasaj
Vajta të takonja në mbramje, kita po nuk më doli. E pyta të sovë qenë, ku e ke ka ikur? Të marrë lopës ose ka të lopë i lëson në tyrë. E nuk u doli. Takoj një punonjës policijë unë të rastit atje. E ishe kësu kësu. E shpuna. Ja të regohë. Jo, nuk e kisha telefon me vete. Po i sasë kësu kësu. Mere telefon të edhe zbit nesë në komisariat. E mora telefon në shkoba në komisariat. E pa ju punonjës i policijë gjysore. Të vijë vajza me temën, sa të bëjnë dhe në tinë, sa se ty nuk të shkonë lafi. Ardhëm pasaj ata me makinë, na morëm të tre, vëmë dhe në tinë, e ikë. Do të kërës përsa i përket këti individet, ne dhe që është problematikë në zonë, ka probleme me... Ka qenë, përsi, për të shiko të fundit nuk u është ndirë, se ka vojtur dhe një gëta vjetë. Burg, ka dy rase, por nuk edhi njerë akuzoni për rase, këse nga shatët e Korçës, njerë për përdunime një gruërë shumë. Pa të të munduar më shumë, do të pyes edhe njëherë, vajza në planit të prinderve dhe të psikologut, qëfar ka shprehur në polici? Jeni në djeni? Punoj që të policisë, isa ju që shkrojt në të përparar dhe kuj, të të fëqish mi zonë, ardhë në shpijen. E mori dhe pyetit, e isa më ka nga shë mori. Kështu sapë. Më ka nga shë mori, ardhë i rusitaj. Familiarisht si ndiheni? Po, kemi me qëtime, të jatë nuk i kemi treguar. Këti gjalli të masë që kam në shpi, nuk i kemi treguar ashtë me të sotje në pyrë. Kam një tupë në Greqi që kemi treguar, gruan e kam në Greqi, në Gjermani që kemi. A vjena su, si shosë. Si shosë.